për të ta dhënë dashurinë e vet me vepra, por me fjalë jo, ka qenë gjithmonë shumë i thënguar dhe i ngurcuar. Por që në momentin që ka ardhur Gaja nje, ishte kështu. O tuk, o thuk, o luk. Mashallah, mashallah, mashallah. O babi, të lutem mos e prek se sapo e sapo lindur, do të thënë paktën ajo ideja baktereve gjërave të tilla që isha unë fiksuar në atë kohë. Edhe mashallah, mashallah, mashallah dhe ikte pastaj babi. Edhe kjo dhe pastaj o tuk, o luk, o thuk, do të thënë nuk e di po, pash një baba të jo shpërfituar për mirë nga dashuria, edhe sot për gjatë gjithë vitit të parë, do të thënë ai më ka shoqëruar çdo dalje me Gajan. Po që nga të gjithë të tjerët e prisja, sepse janë shumë të aftë për ta treguar dashurinë dhe me përkëdhelje. Dhe babi ishte ai që bëri atë diferencën më dhe më të dukshme. Më të dukshme. Më të dukshme.